Selam aleikum të dashur miq. Ky është takimi i radhës tek e thona e pa thon. Është emisioni drejt për drejt, ku mund ta ndiqni në Facebook, në YouTube, pra në rrjetet tona sociale. Edhe sot me Hoxhën e Kremavdiu do trajtojmë një temë tjetër. Familja, karriera, biznesi. Kret këto do t'i trajtojmë në këtë emision, ndërsa në pjesën e dytë ju presim të na telefononi. Mirë se vjen Hoxhë. Mirë se takojmë më vjetër. Një temë që kërkon trajtim, diskutim kogja të gjerë, por ta trajtojmë për këtë pjesë të parë të emisionit. A është familja në krizë, Hoxhë? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Tema shumë e madhe, shumë e gjanë, ndërsa kjo që e paralajmërove ti, para se të bëje pytjen, është në kuadrë të asaj gjërësie dhe në atë e sigurisht mund të zgjerohemi, mund të thellohemi, ndërsa a është familja në krizë, ndërsa të duhe riformuluar pytjen se të gjithë besoj pajtohemi ose pjesa jo në dërmu, se pajtohemi se familja një mendë është në krizë. Pse mendoni që është në krizë, ju Hoxhë? Fillimisht do të thoja se familja është në shënjestër. Trendet globale të viteve, të dekadave, në baset shekullet fundit, për një mend janë dëshmija ma e mirë se familja është në shënjestër. Disi, vetë jemi dëshmitarë se në një të kaluar familja ka qenë ma, diçka ma e shenjtë. Edhe kur flasim për shenjtëri, pa dyshim që fjala shenjtëri është tingëllon shumë fetare, ndërsa unë jam insistues që fjala shenjtëri të përjetohet edhe prej atyre që ndoshta fenë nuk e kanë shumë prioritet. Kur flasim për diçka të shenjtë, të kuptojmë për diçka që duhet të mbetet e paprekshme. Familja është e këtillë, e këtillë duhet të mbetet. Pastaj motivet për ta trajtuar si të këtill mund të jenë të lloj-llojshme. Për tyne është edhe motivi fetar gjithsesi. Mirë, po para motivit fetar është ai i natyrshëm njerëzor. Unë mendoj se njeriu lind me dëshirën, gatishmërinë, po edhe dashurinë për të pas familje, për të shiju gjithat komoditet. Edhe atë mirësi rritet që familja, në familje. Po, edhe rritet në familje, pastaj edhe kur rritet në një farë mënyrë shkon duke në natyrshmëri është duke familja. Duke u bë si individ i cili do të shkputet pe atij trungut e të shndrohet në fidani i cili do të krijojë një trung të ri e kështu me radhë. Në të gjitha këto pra njeriu natyrshëm është familjar. Dhe jemi duke pasë nga njëherë disa preokupime si kur pozon vend në shpirtin njërzor, edhe në mendjen njërzor, edhe në brengat njërzor, e më te përse sa familja. Për qëfar preokupime që keni tjene? Po ja, temën që ju e keni zetë të trajtojmë karriera, biznesi, me një fjalë karriera është diçka që njëri ju sigurisht të duhet këtë synim për të bërë një sa më të mirë, sa më të ndrithshme. Biznesi gjithësësi prapedhajt duhet të synohet, por jo të synohet në falë, jo të synohet biznesi për të bo biznes edhe murë fund, do më thonë, qka bane, bona biznes. Kur sukses ju jetë, vala, e kam themelu një kompani edhe qarkullimi asaj kompani është kaqë edhe në fund vdes edhe të varë, qka duhet t'i shkrujmë, themelus ose drejthus i filan kompanis. Mendoj se nuk ka ndo një kuptim që në epitafin e dikujt të shkruat një gjojë t'ilë. Pastaj e dim po këthejem prap të motivi fetar, sa do që të baj njeri u pasunin në katë jetë, pasunia, sigur se thotë pejgamberes Allah e Selem, e për cilë vetëm deri të cepi i varet, por nuk lëshohet me te poshtë. Nuk lëshohet as familja. Me te lëshohen vetëm veprat e mira. Mirë, po pastaj është një lidhëmëri interesante shumë edhe shumë konkrete. Që ka të bëj me pasurin, apo jo? Jo, është një lidhëmëri interesante që ka të bëj me veprat e mira dhe me familja. Pra që mund burojnë si pasoj edhe i pasuris në këtë rast. Pra nëse njëriu për mes pasuris e ti kontribuon dhe... Po, ajo është tjetër më abet. Po, e mirë po, qëllimi që ka është? Qëllimi është se njëriu në... Të fillu prej portës ahiretit, kore kalon pragun ahiretit, që është dvarri. Mo, në shosri ka vetëm veprat e veta. Mirë po, kohë pas kohë i shkon nga një dhurat prej kujtë, prej fëmijëve të edukuar që i kalon pas vete, ose prej njerëzve që kanë
që luten për te, që kontribuojnë për te. E, kështu që në këtë rast, nëse dojmë me bo krahasime thjesht, se me gjithate familia, karriera, biznesi, sigur edhe plot gjona tjera, të gjitha janë të rëndësishme njëtën njërzore. Nuk mundu me thonë, si me të folë këtu për eliminime. Do është ose biznesin ose familjen, jo, vetëm se cilës për i tyne du të mi adhonë vendin meritor. E tash qyshme i rëndit, unë mendoj se njeri ju i menqore e banë pikrisht në atë mënyrën se cilës i shihet hajri më gjatë, asoj le t'i jipet për parësi. Nëse duhet të punojmë, të gjallnojmë, që themi ne, të bojmë biznes, të bojmë punë, për të mbijetuar, jo thjesht vetëm për të mbijetuar, por edhe për t'i bo vetës një jetë, një standard jetese komode, të mirë, të rehatshme, vetës edhe familjes edhe pasardhësve, asë që absolutisht s'ka të keqe në gjithë këte, ma dje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thonë Saad ibn Abi Waqqasit, i ka thonë ti lësh trashëgimtarët tu të pasur është shumë më mirë se sa ti lësh të varfërët të ashtrin dorën njerëzve. Pra, jemi të folë për diçka që ka vlerë, po edhe për diçka që në base mund të ketë vlerë edhe ma tepër. E në këtë rast, të ruash familjen, të mbash familjen, të edukash fëmijët, pasarësit, ashtu si duhet, gjithsesi është diçka më e madhe se sa thjesht të bësh biznes. Pra, gjithmonë familja në përparësi, përballë karrierës, biznesit, mendoj se po, apo edhe gjë tjetër. Mendoj se po, por pastaj edhe familja për të ruajtur edhe për të shërbyer familjes, gjithsesi edhe baza ekonomike, baza materiale e ka vendeve. Këto të dyjat nga pjesa e titullit ton, karriera dhe biznesi, a e sfidojnë strukturën e familjes? A e sfidojnë familjen? Shef, mendoj se njeri ju i menqor është pikrisht ai i cili di të bëj balansin mes gjanave në jetën e ti. Po kush e bën këtë balans të njeri ju në këtë rast? Ose më lejo të them kështu, a i ke pa ata sportist, po mund t'i quim edhe artist edhe sportist që ecin litar. Pa. Nuk mund t'a bëj çdo njoni këte. Në njoni prej neve në një tra, një gjërësie 30 cm, ose gjusë metri në base do të këshim problem me hecë. Kërkon jeta këtë disiplin? Jo, përshka kësi nuk është fështirë të mbash balansin. Njeri ju i shkath të mba balansin. Qka e bon njeri ju në të balansuar? Kjo ishte pytja jote. Qka e bon njeri ju në të balansuar? Unë konsideroj se njeri ju në e bon të balansuar pikrisht vedia e ti për vlerën e gjërave. Ashtu sikur se e kanë, për vlerën reale të gjërave. Ajo që në gjuhën tonë, në terminologjin tonë fetare, quhet urtësi, e që përkufizojmë jo rallë si aftësia e të vërit të gjërave në vendin meritor. E tash në këtë rast, njeri ju i menqër, i urtë, që është edhe familjar, që synën të bëjë edhe karrierë, që është edhe i shkaft e i aftë për të bërë biznes, trekti, për të gjallëru, e kështu me rallë, a i pastaj ati i duhet, i nevojitet pikrisht kjo urtësi, kjo aftësi, e të vënit të gjërave në vendin meritor, edhe unë konsideroj, nëse ti mendon se nëse nuk pajtohesh, ose nëse mendon se dikush mund të mos pajtohesh, ti ke autorizimin me bo pytje, edhe ne më thatyne, hipotetikisht që mund t'i imaginash, unë mendoj se me gjithate familja në këtë trinam ka vendin parsor. Për arsye se familja mund të të kompenzoj atë që eventualisht mund të të mungoj për shembol nga karjera ose nga biznesi. Për deri sa nëse të mungon familja, as karjera, as biznesin, nuk të kompenzojnë datë. Ato kanë kuptim nga se njerëzit me gjithat e edhe me këto mbjetojnë. Ka plot njerëz për shembol që kanë arrit në aspektin material, ekonomik, financiare, të ngjashme, ose të sukseseve të ndryshme, nuk është veç materia ajo e prekshme. Njerëzit e synojnë suksesin, me një fjalë, lakmit njerëzore kanë të bojnë edhe me famë, edhe me gjona jo materiale, po ka njerëz që mendojnë që jo, thotë mu, nuk mungon familja. Por ne nuk po flasin për këta njerëz, ne po flasin për ata cilët e ndërtojnë shoqërinë, në këtë rast janë familja. Edhe po folëm për këta njerëz, ata nuk mirën deklaratat e këtila, nuk mirën parasysh, për arsye se njeri ju vërtet mund të konsideroj se nuk i mungon diçka, por ai nuk është i vetëdijshëm se çka i mungon. Neve jo rallë
Për shembull, a e ke provu ndonjëherë të qëndrosh një kohë të gjatë në një vend ku ka zhurmë? Një makinë ose një aparat ose një diçka bën zhurmë. Nganjëherë në shtëpi ai aspiratori i kuzhinës bën zhurmë, bën zhurmë edhe ti gati që ambientohesh me atë zhurmë, e din se po të pengon diçka në momentin që ndalet zhurma. Ti thua, uf, që thash u bon arhat se pas në ditë që ka është të mpengu. E një ta gjash, njeriu i cili nuk ka përkushtim në familje, i cili nuk ka synim që të bëj familje, që të bëjt kontribuës në këta aspekt, edhe deklaran se s'ka që më duhet familje, për këta pra po flasim, jo për ata që mund tjetë dikush i sprovum, s'ka pas mundësi me umartu, s'ka pas mundësi me e kriju familje, në qef ka pas, mirë po mundësi s'ka pas, këta nuk do të qërtohen, as do të akuzohen, mirë po të thotë dikush, s'kam nevoj për familje, për mu biznesi, puna, tregtia, ana materiale, është të gjitho gjo, unë mendoj se njeri ju kur fletë kësisoj, nuk e di thjeshtë se qka i mungon. Edhe prapi qëndroj besnik asaj që thash më herët, se familja mund të të kompenzoj për shembol edhe mungesën e materjes. Mund të jeti varfër një njeri, ose një gjendje ekonomike, dështë e pak mbi varfrin, po të ketë një familje në cilën bizotron harmonia, edhe krejt atë që ka i mungon materialisht, e kompenzon ajo knaqësi të cilën e ofron familja. Edhe ajshilët edhe jeton si kur njeri u me i lumë të rëmbot. Realisht kemi deklaratat këtila historikisht njerëzit që kanë dhonë, nuk është se kanë qenë të pasun ose në pozita ose kështu me radhë, po dikush për i tyne ka thonë, si kur të këshin ditë mretrit dhe bitë e tyre, se qëfar knatsie, shiojmë ne vdekatarët e rëndam, ne të ngratit që nuk kemi ndo një pasoni, thot njëtën do të mundoshin të në rëmbenin edhe me dhunë. Për arsye se lumëturia është diçka e cila prej të gjithëve synohet, por jo të gjithë ndjekin rrugë të qëlluara dhe duhura për të arritat. Dhe këtu dohet ndalem, hoqë, familjet janë të ndryshme dhe ka qmos brenda familjeve. Cila familje është në shënjestër, si që thatë në fillim të emisionit? Unë mendoj se gjithë gjatë që quhet familje, është në shënjestër. Ka projekte djelzore, anti-njerëzore, anti-humane, të cilat synojnë shkatrimin e familjes, ndoshta e kanë synim përfundimtar, ndërsa kalim the synojnë që të njëjtin të arrinë në përmjet degenerimeve të ndryshme. Da, mund tjetë karjera, element i shënjestrës në këtë rast? Përgoditur familjen? Jo, mund tjetë karjera, mendoj une, karjera ose biznesi ose puna ose shka të qoftë, mendoj se mund tjetë arsye e shkujdesjes. Por jo, ku e di, mund tjetë nga njerë, për shembol, nëse karjera e pengon njeri unë për të bërë familje, edhe nëse kjo imponohet si vlerë në vend të familjes, po, mund tjetë edhe kjo pjese ati projekte shkatrues të familjes. Mirë, po nuk është qëllime nëse dikush ka synime të bëj karrierë, duke e ditur një kosisht edhe vlerën e familjes, a i kalim të edhe mund të ngatërohet, mund të marë në thu, e mund të habitet, mund të lëj pasdore, qoftë edhe pjesërisht familjen, me gjitha te, edhe në base ka mundësi që të kompenzoj diçka, ndërsa nëse dikush të atjo, për mu karjera është gjithë shka. Familja sështë në agendën time, nuk është në mendjen time, atëherë mendoj se kjo mënyrët mendimit është shumë problematikë. Si funksionon familja si pas përgjithsive? Familja është një bashkësi e organizume, ose ma mirë me thonë, e organizume me regullat pashkruara, e organizume në mënyrë të pashpallon. Për shembol, po flasë për familjet tona, në cilat ne jemi rritë dhe në cilat ne jetojmë. Dihet, po menoj, prejnë fmini, fmija, sa të filloj mi hapë sytë edhe mi kuptu disa gjana, e kuptan se kush është autoriteti. Autoriteti janë prendret. Edhe në këtë rast, me qëllim po them, autoriteti janë prendret. Dikush mund të thotë jo, përmirësoj e shprejën, thuj, autoriteti është baba. Unë mendoj me gjitha te që prindrit të dytë bashkë jenë më autoritet se ndaras, baba edhe nana. Për një arsye të thjeshtë se ata dy me gjitha te prap e plëtsoj njëni tjetëre. Edhe ajo pytja që nga njëherë u bëhet fëmive, a ma shumë e dënë babën apo nanën,
mendoj se është prej pyetjeve më të pakuptimta dhe më të gabuara që që i bëhet fëmijës. Për arsye se ne e dim, feja na mëson që nona duhet të respektohet më tepër, është më meritore realisht. Feja e thot kështu. Nuk thot respektoje ose duaje ose kështu me radhë ose dëgjoje nonën më shumë se babën, mirë po thot nona është më meritore. Edhe ne edhe sot kur flas, nuk jam të fol si fëmijë se prindrit nuk i kam më. Jam të fol si prind vet, si bab. Është shumë e vërtetë që nona është më meritore për të dashur, për të respektuar, për kështu me radhë. Mirë po nuk ka aty eliminime dhe nuk duhet rriten edhe të edukohen fëmijët cilin prind po e don më tepër. Jo, ata duhet të edukohen në frymën që prindrit duhet të duhen, duhet të respektohen, duhet të dëgjohen. Mm-hmm. Ata dy bashkë pastaj e përbojnë atë autoritetin për cilin filloha me fol, e ku brenda asoj bashkësie të ngushtë tash vetëm të dy prindërve, si me thonë kabinetit qeverisës, i kanë gjithsesi përgjithsit e ndara, por jo me vit prerë, jo me sakicë. Për arsye se, kjo dhe në thotë se, bën edhe baba me bo punë të nonës, bën edhe nona me bo punë të babës. Edhe jo vetëm që bën, por duhet, është obligim. Edhe pikrisht këtu arrim të ajo që ndoshta kret kjo parathonja, si duhet të organizohet familja, është në shërbim të qësaj që ka po du me thonë. Mm-hmm. Ndashtë quje familje vetëm bashkëshortësin, burë, grua, ose edhe bashkëngjitja edhe fëmijët, pastaj me ndryshim të moshave, ndryshojnë edhe rolet gjithsesi. Mirë, për në të gjitha këto kemi një, në çdo bashkëtesë duhet të ketë të drejta dhe obligime. Tash për shembol, nëse jemi 10 persona edhe i kemi 10 vende për të ulur, përsa nuk prish pun të ulemi kush ku të mundet, mirë po në shumë raste, me gjitha të jenë vendet të ndara për të ulur. Dikush që është maj vjetër e merë vendin pak ma respektabil, e kështu me radhë. Kësisoj edhe në familje, dhe në thëtë pozitat, heshtu razi, pando një gjotë shkrume, ndahen, dihen, ndalojnë edhe njerëzit funksionojnë kështu edhe nuk ka kur gjotë keqe, absolutisht. Mirë po, e thash ma herët, nuk jenë të ndara në njërë të prerë, nuk jenë të ndara me sakicë rolet, për arsye se është harmonia, mirëkuptimi dhe dashuria, e cila duhet të mbretërojnë në familjet tona, ajo e cila e bën pastaj, për shembull, babën, të qohet edhe të kryjë një punë, krahas gjithë atyre punëve që i bën jashtë shtëpisë për të siguruar mbijetesën, mirëqenjen, buxhetin familjare të ngjashme, të qohet të kryjë edhe një punë të kuzhinës ose të shtëpisë, ose absolutisht nuk ka kur gjë të keqe, hiç, jo që s'ka kur gjë të keqe, se edhe trajtimi në këtë formë mendoj se është pak i gabuar, por përkundrazi është nder, është mirësi, është sevap. E njëjta gjë, nona i ka punë të shtëpisë, po s'prish punë me e bëhë ndonjë punë të babas në rast nevoje. Po mënoj, pse? Për arsye se simi këtu në një marrëdhënie të ngushtë materiale, ose një marrëdhënie të ngushtë pune, e cila përkufizohet, funksionon si biznesi, bravo, si e cila funksionon me një kontratë, me nene, me alinea, me paragrafe, me kësi muhabete, që, valla, unë ja ku e kam kontratën që e kemi në nënshkruanet i bashkë, që dojmë punë të mija, në tjetër punë s'kryj, jo. Familia funksionon fryma, shpirti i familjes, aje që e mba gjallë familje, është pikrisht ai mirë kuptimi, është gjithashtu edhe altruizmi, dhënja për parësi tjetrit para nevojave dhe ëndjeve personale edhe në këtë rast, kur të gjithë funksionojnë kështu, ata leqës të të ndijen të bezdisun kush po e shërben një gotë ujë, ose kush po e shtron sofrën, ose kush po e çon sofrën, ose kush po e bën një pastrim të shtëpisë, ose kështu me radhë, po përkundrazi do të garojnë se kush po e bën një gjotë tillë. Do thonë të gjithë ata pjestarë të asaj familje, edhe prindrit edhe fëmijët, do më thonë, do të spresim prej njëni tjetërit, do më thonë, shumë shërbim. Ani pse, prapë mbetet ajo, si me thonë, familja për mendimin temi ka, nëse përbohet prej dy generatave, prej dy brezave, i ka dy nivele, prindrit edhe fëmijët, nivellet dalojnë. Nëse përbohet prej tri generatave, vjen edhe prindrit e prindrëve, ata e në nivel akoma më lartë që meritojnë respekt të dyfisht, edhe të nipërve, edhe të
fëmijët vet në rastin konkret edhe për shkak të pleqërisë kështu me radhë. Mirë, po në përgjithësi po them, nivelet duhet të ekzistojnë, natyrshëm njerëzit i zojnë vendet në ato nivele. Mirë, po komunikimi është mbi baza të dashurisë edhe të dashamirësisë. Dhe pastaj sigurisht që familja ka ato dinamikat e veta që mund ta luhasin stabilitetin e familjes. Në këtë rast, hoxhë, jo rastisht kemi përfshirë këtu karrierën. A mendoni se karriera duhet të funksionojë suksesshëm, por ndarës nga familja? Jo, unë mendoj se, bujar, unë mendoj se të gjitha fushat e interesit tonë duhet të funksionojnë në një ndërthurje të rregulluar mjeshtresht. Tash, na kur po e formulojmë kështu, dikuj mund të tingëlloj, e, po s'kam vaktën e me kry shkollë për këtë punë. Mirë, po për një vend, se cili prej neve ka obligim, po e zonë, në mramje, të bojnë të gjithë antarët e familjes në shtëpi, se cili ka kry një punë dhe vetën, për shembol, a i që është i punë sumë, ka punu, dikush edhe punën punë të randë, është lodhë, në base ka nevojtë shtrijet, të pushoj e kështu me radhë. Por edhe fëmijet nuk kanë punë dhe vetat edhe lodhje dhe vetat, shkolla, studimet, shkon, vjen, mëson, të gjithë janë të lodhën, mirë po, a ka nevoj familja edhe për një orë, një gjysmore, një orë, në mramje për një... Dëgjim, përbashkët. Jo dëgjim, i kësha thonë diçka edhe me më pak seriositet, një lojt përbashkët me bo, me u shkaravitë në tokë edhe baba edhe fmitë edhe me i hy babës në qafë nëse është nevoja edhe kështu me radhë, dhe me thonë me e kriju një ambient, një atmosferë e cila mbase do të na hyjë në hak në një aspekt të pushimit fizik, por atë aspektin shpirtëror ka me fuqizu shumë, edhe lidhjen familjare ka me bo matë. Dhe të arruje unitetin. Po, arruje unitetin, po një kosë është edhe fmiti banë shumë të hareshëm, kur ti nuk komunikon me ta, vetëm prej fronit, se ti është babë edhe nonë në familje, është një farë mbretërie, bujar. Ullë është një farë fronit, baba ka drejt me i fanë, me i thonë fmi, së bëjë këtë punë, mëse bëjë këtë punë, mëse ilë këte, me i që atë, a kështu me radhë. Mirë, po nuk do tjetë kë komunikimi i vetën, ose nuk do tjetë ishte mbase, nëse bëhet me një edukim të mirë fillt, së prish punë edhe me konë gjithë komunikimin, dhe me thonë një nivel shumë të lehtë dhe jo formal, dhe me thonë me fmijat, me kusht që të mos ndikoj negativisht në, si me thonë, në rrujtjen e respektit edhe autoritetit të prindërve. Kalim tani pak të biznesis e trajtuam kalimthi. Kalim ka dush. Është e rëndësishme që të ketë barazpesh mes pasurisë dhe vlerave, apo jo? Bujar, do të me thonë kështo, qka në vynë pasunia? Për qka në vynë? Për shambull. Kjo është logike, po e trajtojmë asparin në aspektin logik. Pas të është ajona njerëzore që me gjithat e zote e ka kriju njeri unë, të lakmoj që të ketë sa më te për pasunia. Tjesh i pasun nuk është keq, nuk është marre. Tjesh shumë i pasun, prap nuk është keq, për kundrazi është mirë. Vetëm se njëri ju normal do të me e ditë se pasunia është mjetë, nuk do të jetë synim. Edhe në momentin që pasunia është mjetë, biznesi është mjetë për të arritë dherit e pasunia. Ti e banë, si me thonë, këtë angazhimin për me bo, me grumbullu pasunia është për me aletu vetës jetën. Standardin jetësor, vetës, familjes, e kështu me radhë. Ta është të më thonë, nëse jetë të bo biznes, për me e pas fëmija jetën më të letë. Nëse i duhet diçka, ja blenë me lehtësi. Nëse ka nevoj me shku dikon njëjtë. Nëse zotin arrujt me pas nevoj edhe për trajtim, shërim e të nxashme, nuk bëhet fjalë. E po mirë. Kretë këto, për me e bo fëmijes jetën më të mirë. Kënej, fëmija është në regull, është i shëndetshëm, s'ka të lashe, nuk i mungon këpuca, nuk i mungojnë veshjet, nuk i mungon libri, fletoria, çanta e shkollës, nuk i ka mungu pushime, rekreacione, e të nxashme, këtë të në regull janë, e tash ti po vazhdon me punu edhe me gjallnu edhe i dhonën mas biznesit, mirë po fëmija jëtë nuk ka nevojvesh për anën materialet për kujdesis. Ka nevoj edhe për një ngrohtësi që me gjithate askush përveç prindit nuk i afran. Pra të arsye, ka orë në hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam,
përgdhelja e kokës së jetimit është vlerë, është vepër e mirë. Pse? Se jetimi mund të jetë edhe i pasur. I ka vdek prindi, ka trashëguar pasunia, a jeton mirë, megjithatë i mungon diçka. Çka i mungon? I mungon dikush si ja përgdhel kokën, edhe përgdhelja e kokës ti është një tash, nëse me jetimin që është fëmijë i huaj, mo arrihet kjo vlerë, ku po mbet fëmia jonë? Ku mbetet fëmia jonë që ndoshta me ditë tona nuk kemi kohë një përgdhelje me apo, me ula afër vetës, me bën një lojë, një shaka, një çka do të qoftë, me pyet çka lovë sot, a ke pas ndaj telash, a ke pas ndaj problem, a të ka shqetësu diçka, a të ka nguzë dikush, me një fjalë, çka duhet pasunia e madhe kur ti nuk e shef fëmijën tënd të urrit. Edhe ai duke urrit nuk të ka ty afër që me ty me bëni bisedë, ty me ta besu një brengë të vetë, një shqetësim, një sekret. Tash, në këtë pytje mundu me bo, sa ka fëmi që u a besojnë sekretet prindrëve të vetë? Mendoj se janë shumë pak. Sa ka fëmi të njëjtit që u a besojnë sekretet? Miqve. Miqve. Ose hiq miqve. Dikujt ndoshta të familjes pak më larg se prindi, i cili mund të jetë nivelin e prindit, se dikush thotë është dallimi i moshës, është shumë e vërtetë. Unë e pranoj se është dallimi i moshës. Megjithatë po arritet ti të krijosh ura të komunikimit me fëmijët tu, ura të mirëfillta të komunikimit, ai ka me ta besu ty sekretin e vet, edhe ka me thonë çore bab ti se kupton këtë trendin e rinis tash mirë, po puna është kështu, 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 edhe unë e kam këtë shqetësim. Edhe sa shkoj me kërku për shembull zgjidhje te axha, te daja, te dikush më i largët, që ku të kam ty, edhe për një mend është, po mënoj... Pra, këtë komoditet duhet t'i ofrohet fëmijës, të ofrohet kjo në familje. Kush do të me e bo? Prindit do të me e bo. Fëmija e meriton. Fëmija e meriton. Ne e dim se fëmija e meriton një gjotë tilë, se kemi qenë fëmi. Na nuk kemi linë të rriton që shto, të pjekon. Na kemi qenë fëmi, e dim qka është me të pyt baba, apo dhe me të dhëmë do pare, ose apo dhe me të ble një me të blirë një palë këpucë, ose një diçka, ose një kështu, ose apo dhe me dalë me angër një akullore. Tash po flasë me një gjuhë bashkore, se kërë kom qenë unë e fëmi, e në kona të pytjet pak më ndryshë, për me gjitha te, se cili interesimi prindet për diçka, për ty, sigurisht që ka kriju, ka prodhu shumë lumë të rritë e te. Me gjithë faktin që dalimin në kusht edhe në mundësi, atë botë edhe tash, pakrasusha. Mirë po sot ki mundësi, fëmija stanë me i thonë, apedon këto, jo në kuptimin me elastu, mirë po thjesht me e kriju një komunikim me te që ai askujt në dunja mos me i besu ma shumë se ty. Kjo është shumë e rëndësishme, edhe për t'i rujt, edhe për t'i imunizu, për arsye se në momentin që hynë në moshën e adoleshencës, nëse nuk e ka, nuk është ndërtuaj mirë besimi, prind, fëmi, dikush mundët me ta manipulu, fëmijën. Për shumë moshën 5, 6, 7, 18 vjeqare, fëmija ka qef me e pas një telefon të mirë, ose në base të djemët, po sa qërështë, po psio dhe të vajzat, kanë dëshirë me vëzit pak makinën e kështu me radhe, dhe ta shti për shembol si prind, duke qenë se jemi në televizion, mos them, mi adhon kerin me i gra, po mund është mi apagu një orë të autoshkollës, edhe pse si ka bo vjetë, lete hikat malin e vozitjes. Mos të merë dikush nesëra i në moshën 17-18 vjeqare, ti kur se ke ullë, të ullësja e shoferit, e dikush tjetër i thotë, merë makinën ti me shko deri në filon venin. E ke edhe të mosht me derivate edhe me kështu me radhë, a një kosisht a i mundët, mos me koni vedishëm, se ndoshtë ashtë shëndru në një korjer të transportit të gjonave të dyshim të aset gjonave të ndalume. Pse dëshira për me vozit, mundët me e bo viktim të asaj. Përgjësia e kujtë ashtë. Kjo i shkreti është veç viktim, veç pëse ka pas qef me vozit, me i gra kjeret. Ndësa përgjësia në radhë para është e prindit. Unë mendoj se prindit do të me... Pra ishim të biznesi ku nuk duhet të te prohet në përkushtimin dhe i biznesit e që do të shkonte në dëm të familjes. Po, më leja ta them kështu. Gjdo agresion që mund të bëj biznesi në logarit të familjes, të edukimet, dhe jo vetëm të edukimet, se një babi pasur mundet mi apagu edhe mësusit matë mirë, mundet mi apagu edhe hoxën, jam son shkronjat, jam son kuranin, jam son fenë, këtë do mundet, as njo, as mësusi, as hoxën, as kërkush në dunion, nuk e kompenzon qatë ngrotësi që fëmija me gjitha të e pretë për prindit të vetë. Kështu që gjdo lënje mangut e qka do që ka përgjithsi prindit, me arsuetimin se jem të bo biznes, është të prim në biznes edhe shpërfilje e familjes.
Faleminderit shumë hojsh për këtë pjesë të parë. Dashurmiq, tani shkputemi për pak çaste, pas pak ju mirëpresim që të na telefononi ti e parashtroni hojës pyetje. Kemi kthyer dashur miq me hoxhën e kram, do t'i mirpresim në vazhdim që të na telefononi për t'i bërë pyetje hoxhës, derisa do të kemi telefonat, do të lexojmë disa mesazhe. Thotë një pyetje hoxhë, çfarë duhet të bëjmë në rastet kur ndihmojmë të tjerët, por ata nuk e pranojnë ndihmën tonë dhe madje janë të inatosur? Duhet gjetë arsyen. Për arsye se ka një problem, para se nevoja e tyne për ndihmë ose gatishmëria jote për të ndihmuar ata. Problemi është pse ata janë tinatosur edhe pse një njeri nuk e pranon ndihmën, të e pas parasysh se megjithatë njeriu liçe e pranon me kënaqësi, kanë herë detyrohet edhe ta kërkoj. Po pse prej teje s'po e pranon, lype arsyen edhe merru me fiksimin ose me rregullimin pikërisht të ati probleme, të asoj pengesë. Në momentin që regulohet ajo, pastaj gjonat kanë me funksionu mirë. Edhe ai ka me pranu ndihmën tënde, edhe ti ki me ofru me knatësi, ti ki me fitu se vapë, ai ka me qenë mirë njës, edhe gjonat shkojnë për mrekulli mirë, po pa e reguluat atë pengesën e parë, është problem pastaj që tjera të funksionojnë si duhet. Pyetje tjetër, thot, është e lejuar të përdorim pasurit që kemi fituar nga burime të dyshimta, nëse jemi pendu dhe kemi kërku falje nga Zoti? Faret ato pasurit të dyshimta, në base thuj edhe pasurit të ndalume, mos thuj të dyshimta. Menoj që... Pojtë fjallë diçka që para pendimit. Po, e qartë, e qartë. Por nëse është pasurit, pikrisht, mirë po bujara, diçka është punë. Për shembol, ti ke fitu pasurin, base duke vjedhë, duke tjetërsu pasurin ose pronën e dikujt, dhe kjo është ndalume. Aty do të me e këthy. Do thonë, pjesë e pendimit është me e regullu damin që ja kesh ka këthu dikujt. Po mundët me qenë pasuni që kërkon se ke dëmtu, po thjesht mënyra ka qenë haram. Trektime alkohol, pezam, ose gjanat të nxashme, kjo veç ka trajtim tjetër. Unë mendoj se këtu pendimi mjaftan, se ke dëmtu kërkon në kuptimin e tjetërsimit të pasunis ose të pronës, pendimi mjaftan e pastaj për pjekja për të përmjërsu sa ma shumë duhet të vazhdoj. Pyetja tjetër thotë, çka na mëson feja për etikën në publik dhe për veshjet? Na mëson krejt çka na vynë në këtë aspekt. Thash, si përgjigje është shumë e gjanë. Etika në publik, sjellja duhet me qenë nivel, duhet me qenë e matën, besimtari duhet me qenë shembull, sidomos edhe në kohën kur në cilën jetojmë tani, pavarësisht se njerëzit, ne mendojmë se njerëzit nuk kanë lidhje se çka na mëson neve feja, nuk kanë informacione e kështu me radhë. Mirë po, njerëzit të gjithë e dinë se fetari, besimtari, do tjetë njëri i mirë dhe i sjellshëm. Për këtë arsye, reagimet e tyre mas shpeshti janë qështi fetare dhe posilësh kështu. Më thonë, ata e dinë se fetari do të me qenë i sjellshëm. Edhe veshja, normal, do të me qenë veshje për cilat ka norma edhe regula, po mënoj që të dalojnë si regula për meshkujt edhe për femrat. Në kalem të kënjë tjetër pytje, thotë, a mjafton me i fol dikujt për fen veç njëherë, apo duhet me insistu? Një temë që ndërlidhet me... Insistimi... Emision e javës kaluar. Po, insistimi është fjalë që nga njëherë mundet me qeni i pakantëshëm. Insistimi mundet me qeni i pakantëshëm. Ma mirë me thonë, me formulu pytjen, a mjafton me i fol vetëm njëherë, apo duhet me vazhdu? Pra, me vazhdu me i fol, nuk është me insistu. Ti duhet me vazhdu me fol, po a i pa e kuptu insistimin tënë, nga se nëse e përjeton si insistim, ti bësh i bezdishëm për te. Në këtë rast, e the mirë, atë që kemi i fol javën e kaluar, për parësi duhet të ja pësh dhonjës shembul konkret, me sjelljen tënde, me qëndrimet tua, me mirësinë tënde, ma shumë se sa fjalëve. A kjo është përgjithësia jonë? Pa dyshim, po nuk duhet heqet dorë. Shef, neve na lidhin me njerëz gjanat të ndryshme. Besimi është një prej tyne. Mirë po kur mungon lidhja e besimit, mund të kemi dikend familjar, nuk e ndojmë të njëtin besim.
ose mund ta kemi familjar, edhe ai është musliman, po ti je fetar, ai s'është fetar, ose lidhjet ndryshme mund të ketë njeriu. Të gjitha lidhjet, pa përjashtim, secila lidhje, të ne si besimtar duhet të provoj dashamirësi për tjetrën. Kjo është e pamohueshme, Kurani e konfirmon një gjatë tillë, tradita profetike e konfirmon një gjatë tillë, sjelljet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, gjithashtu e konfirmojnë në mënyrë shumë praktike një gjatë tillë. Edhe tash ne kur jemi dashamirës ndaj tjetrit, normal që nuk mjafton një e thonë, një tërheqje e vërejtjes, një mësim, një këshill, një kështu me radhë, por duhet të vazhdohet në forma të ndryshme derisa të gjendet kodi. A e keni pa nganjëherë janë kanë ato kombinimet të drynat bicikletave me tri shifra. Domethënë nganjëherë duke e lyp kodin, një kombinim sa është i dyti, i treti, i dhjeti, i 15-ti dikur hapet. Nuk është qëllimi ynë të se edhe smundem, edhe po deshëm të ndikojmë në zemrat edhe në orientimet e njerëzve. Qëllimi i parë është që të lirohemi ne nga përgjegjësia, se kemi përgjegjësi edhe borxh ndaj atyre që i duam edhe të cilat i kemi në rreth edhe na lidhen gjëra me ta. Ne vazhdojmë tutje, lexojmë mesazhin e radhës, çka duhet të bëjmë kur ndjejmë se rrethi ynë është negativ dhe po ndikon në përkushtimin tonë fetar. Çka të bëjmë kur rrethi ynë është negativ dhe po ndikon negativisht te ne, duhet të arrisim pozitivitetin te na e të ndikojmë ne te rrethi. Shkurtimisht. Dhe të kalem të këpytje radhës, thot, qëfar lutje duhet bëjmë gjatë varimit të ndonjë të vdekurit të afërm? Mbili sytë për një qastë edhe paramendoje vetën në tabot. Paramendoje vetën të shtrim aty dhe njerëzit po dojnë me dvarosë, qka do të dëshiroj të lutësh e njerëzit për ty? Falje, mshirë, gjenet, që to lutë për të vdekurit? Pyetja e radhës, thotë e kam djalin 21 vjeçar, është i smur, ka shku tek mjek, ka marr barna. Mjeku i ka thënë e ketë thatin. Thotë nuk mundet me u ngrit. A duhet me dërgu dikun? Jo, nëse mjeku e ka diagnostifikuar, e ka pasë se cila është smundja ose problemi i tij, duhet të trajtohet. Edhe ne nga njëherë kemi, si me thonë, munges durimi të rastet e smundja dhe komplikimeve të ndryshme. Kemi dëshirë që me njëherë të shërohemi, ndërsa Zotë e ka bolit që shërimi nga njëherë të vijet dalë nga dalë, kështu që duhet të bëjmë të durushëm në këtë aspekt. Kalem të këmesajë i radhës, kanë zgjedhur shikuesit që më shumë të nashkruajnë sot. Thotë, sa i përket temës, një motër muslimane a duhet të japë përparësi familjes apo karierës, pra punës, apo cilës më shumë? Familia është prioritet. Ato tjera të vinë pas. Çka duhet karriera? Kur them çka duhet, nuk është qëllimi që s'duhet. Mirë po pyete vetën, karriera për çka po më duhet? Nëse po e zëm në aspektin shkencor ose profesional, ndonjë profesioni të caktuar, për të bërë karrierë duhet të arrish moshën 50 vjeçare. Për të bërë shkencëtar ose referencë në diçka, duhet deri në moshën 50 vjeçare të mundesh me arrit. Kur kime u martu, kur kime bo fmi, kur kanë me filua ta fmi me u rritë, e kështu me radhë. Tash nëse themi jo, dhe une po i dho për parësi karierës, atëherë me këtë procesin tjetër të familjes, kemi mbet vonë. A mundet familja me qenë penges për me bo karierë, e fështirësan gjithë sëse, të bojemi real, sidomos të femrat, kur të bëhet nën, fëmia, për kujdesja për familjen, ka obligime, gratë kanë më tepër obligime, gratë kanë më tepër sakrifica, kështu që ato gratë cilat kujdesen për familjen, dhe më thonë investojnë në familjen, po njëkosisht arrin të bëjnë edhe karierë për mendimin tim që ato e në gra super të sukseshme, janë heroina, por nëse nga njëherë në situatat caktume duhet eliminu. Unë mendoj se do të dhonë përparësi familjes. Në të gjithë rrethanat, unë mendoj se familja ka përparësi. Kalem të këmesajë i radhës, në shkruan, thot, angazhimi te për të me biznes dhe karjerë më kanë dikuar në dopsimin e imanit. Ndo një këshilë? Po, mes tjera është pikrisht edhe kjo. Ne, duke qenë se bujare kishim fokusin të familja, ndikimi negativ në familjen, gjatë që me gjithate njeriu e ka një dashurit të lindon për familjen, s'ka nevoj me konë fetar për me edasht familje, me edasht grunë edhe fmit, së cili i donë, natyrshëm. Tash,
nëse te kjo që është e natyrshme edhe ndikon kas negativisht, normal te përkushtimi në fe, te besime, te imani, te ibadeti, normal që mundet me ndiku shumë negativisht. Këtu unë kisha thonë që para se të menaxhojmë kohën edhe angazhimin, duhet të menaxhojmë preokupimet. Kjo është e rëndësishme shumë. Fillimisht besimtari duhet ta ketë parasysh se ajo që është e jotja nuk do t'i shkoj kujt, edhe ajo që nuk është e jotja nuk do t'vije ty, po do t'i shkoj ati e kujt është, e këto gjana janë caktume para prakisht edhe të ndame prej Zotit të gjithësisë, në njërë sovrane. Po pse lodhemi, pra pse duhet të punojmë? Duhet të punojmë për shkak se përgjësia jonë është për punën, jo për fitimin. Pra do të fitojmë aqë sa Zoti ka dashtë, ndërsa do të shpërblemi për punën edhe angazhimin që e kemi bo. Në rastin konkret, pra besimtari e din se e pas këtë caktuar një gjotë tilë, okej, unë po e bëjë angazhimin, jam faqebalë para Zotit, Zoti mi e pësat danë. Po në tjetër në anë, Zoti e ka kërku prej meje edhe i badetin edhe për kushtimin e kështu me radhë. E këtu nëse se bëjë angazhimin, atër dështimit do tjetë shumë i madhë. Kështu që një baraspesh me s'këtyne dyjave e bën jetën shumë të mrekullueshme, edhe pse unë e quaj baraspesh për arsye se në të dyjat ka angazhim, por ne gjithmonë për dunjo punojmë ma shumë për shkak se ajo që lypset prej neve për të si punë dhe si angazhim për ahiret është shumë ma pak. Për shkak krejt namazet e ditës me mbledh, me sunete, me krejt, një orë kohë nuk na marrin, deri sa çdo njëri prej neve të paktën e imagjinon që nëse s'ke punu 8 orë në ditë, s'mund të mbijetu. Tash një me 8, dunjaja me ahiret, menoj që është e përballueshme, nëse çështu e bëjmë, jemi në rregull. Po duhet gjithsesi me i menaxhu, para se të menaxhojmë kohën edhe angazhimin, të menaxhojmë preokupimet. Mesazhi radhës, thotë kisha një pyetje për hoxhën, burri që i merr gruas para pa e vet, pa pëlqimin e saj, edhe e mohon që e ka bë, ajo a konsiderohet hajni plus gënjeshtar? Një këshill për hoxhës, unë si gru thot, si me vepru sepse kam borxh me majt burrin me të holla. Kur është i shëndosh, po punon me sezona dhe rrin. Këtu paracitët e problemi për cilën folëm më herët. Do thonë, duhet me u këthy të ato fjallët ku thamë që burë edhe gruja duhet me organizu lidhjen me styne. Ndarje e përgjithsive? Jo vetëm ndarje e përgjithsive, po ndarje e përgjithsive të botë, jo thjesht me sa të mjep shtjap. Jo, unë do t'jap krejt që ka mundëm, ti do t'jap është krejt që ka mundesh, edhe kësisoj funksionon gjonat. Mirë po, është shumë e vërtet që juridikisht gruaja nuk e ka obligim me mbajt burin. Edhe nëse themi hipotetikisht se gruaja është e pasur, ndërsa burri është i varfër. E kundër ta po, burri e ka obligim të punoj edhe të mbaj gruan, është e vërtet kja. Ti e lyp këshilën, ndërsa ti e viktimat. Qka të vynë ty këshila? Këshilën do të me ngu ose me marë dhe me lypa i cili. Si konsiderohet kjo, thotë, është hajni nëse a i merë para paleje? Pa varësisht qka do të themë one, nëse do të themë është hajni ose s'është hajni, nuk është se e ndryshon, po më nëngë, nësë jem të e bo gjukacin këtu për me kualifiku vepran. Unë jem këtu për me dhonë këshila. Këshila është që burit do të punoj, por edhe gruja do të mos të regohet e ngurt edhe jo fleksibile në financat e përbashkëta e kështu me radhë. Pyetja e radhës. E lexojmë, thot, mirëmbrëma i nderuar, i përshëndes hoxhën, pyetja çfarë me u lut për babain dhe nënën e vdekur? Është parafërsisht e njëjta përgjigje ajo më herët që thash, paramendoje veten të vdekun, çka kishe pas shef me u lut fëmijët tu për ty. Po lutu për ta që Allah t'i falë, t'i mëshiroj, t'u adhuroj xhenetin, edhe lutu që Allah të bashkoj ty edhe dashurit edhe familjarët në vendet më të mira në xhenet. Thot, a duhet gratë me prit kur dalin burat prej xhamis për namazin e drekës e pastaj të falen ato? Jo, nëse ka vend për me u falen në xhami edhe gratë, edhe ato hynë falen edhe falen bashkë me burat, dhe u thonë gratë në vendin e vetë, burat në vendin e vetë, po falen me imam. Nëse nuk ka, s'ka mundësi me u boksisoj, atër po, presin dhe risa të lirot vendin për të hynë vetë për të falen. Tash nuk e di për qëfar situatë bëhet fjallë. Vazhdoj me mesaje që po vinë vazhdimisht, thot, kam një pyetje, jetoj në Perëndim, punoj pak, jam grua, thot, kisha pas dëshirë të bëj sadaka mujore një jetimi, por kam edhe nënën. Ka diçka të ardhura, por shumë pak, tash unë vetëm për njërin kam mundësi. E japi për parësi nënës.
jepi përparësi nanës, ndihmoje nanën, për arsye se është pastaj. Edhe bamirësi, është edhe mbajtje e lidhjes, edhe një lloj, ta quaj kushtimisht, kthimi i borxhit, pra jepi përparësi nanës, edhe ndihmoje nanën, kur të të pasuroj Zoti, e ndihmon pastaj edhe jetimin. Të gjithë kemi, si me thonë, jetimat edhe nevojtarët janë pike dobët të se cili bamirës. Me gjithë atë e mendoj se bamirësia ma e madhe është në afërsi. Një mesazh tjetër, pse është durimi shumë i rëndësishëm në Islam? Fillimisht duhet me thonë, është shumë i rëndësishëm edhe ka shumë vlerë, për shkak se është i zarshëm, është i vështirë. Pastaj, për shkak se kretë jetën tonë, ne e regulojmë në përmjet durimet. Ndash me re punë të mira që duhet me i bo, po nuk patë e durim, nuk mundesh me i kry. Abdes nuk merë, namaz nuk falë, në gjamin nuk shkanë, prindrit nuk i dëgjanë, farefisin nuk ma lidhje me ta, po nuk patë e durim. Pastaj, nuk mund të rezistosh joshjeve të punëve të liga, po nuk patë e durim. Duran edhe nuk ecë ka harame. Edhe tjetra, do më thonë, të pakandshme që i sjell jeta, si pjese pandashme e saj, me durim edhe me sabër, do më thonë, përballohen edhe të i kalohen. Do më thonë, gjitha poret e jetës tonë regulohen në përmjet durimit, edhe pikrisht për shkak të kësaj e ka këtë vlerë kast madhe. Vazhdojmë tutje, thotë, ta bën disa këshilla për rëndësinë e namazit. Namazi është lidhja konkrete, praktike, kryesore me Zotin fuqiplot. Është një lidhje e cila ripërthrihet 5 herë në ditë, edhe dikujt prej jashtë, dikujt i cili akoma nuk ka hyrë në atë orbitën e namazit, edhe për ta kuptuar dhe për ta përjetuar mund t'i duket shumë, si 5 herë në ditë të falem është pak shumë, ndërsa nëse kuptohet namazi për një mend si lidhje e krijesës së dobët, me shumë të meta, me shumë mangësi, me shumë nevoja, me krijuesin e plot fuqishëm, ti dush me undi privilegjum që 5 herë në ditë krijuesi me të thirë dhe me të pranu, për me u taku me te. Shpirti fuqizohet, koha dhe jeta rregullohet, edhe ndjenjat edhe emocionet edhe gjithë problemet tua në një farë mënyrë marrin tjetër konotacion, tjetër kuptim marrin derisa ti e mba në funksion këtë lidhje të pandërprer me krijuesin e gjithësisë. Kalojmë edhe tek disa mesazhe. Thotë, dua të pyes hoxhën të na tregoj për dëgjallin, se disa po thonë ka dalë dëgjalli. Televizioni, rrjetet sociale janë dëgjalli. Ja, palavra janë ato. Nuk ka dalë dëgjalli. Kur dalë dëgjalli, dëgjalli dalë ashtu sikur se e ka përshkru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe dalja e ti ma është një fazë se ato shenjat e mëdha të kiametit, ato dalin formë zinxhirore, si dele para, masani pandërprej dalin tjerat edhe bëhet e kiametit, s'ka shkputje. Kështu që televizioni, materia, interneti, ma bete e koti janë këto s'kan lidhje me dëgjalli. Kalem të këni pytje tjetër, se bashko me shok kemi pas një tem diskutimi rrët qështje së birës me 0% alkohol, se a lejohet për konsum apo jo, se shumë hoxhallar kanë dhenë mendime, kisha dasht me dit prej te e një mendim. Edhe nëse thonë lejohet, one ju them mos e konsumani, mos e pini. Kjo është përgjigja. Mirë, si të krijojmë dhe të ruajmë familjen e lumtur? Me mësime islame. Donë shumë investim, gjithsesi, se cili e ka përgjithsin prej pozitës që ka. Në thash, prindrit e ka një pozit më të lartë në familje, si rjedhoj ajo pozit kryon ma shumë obligime, ma shumë përgjithsi, po edhe fëmijët pastaj kryon, fola ma herët për lumëturin që ta ofrëm prindi me një përkujdesje, me një diska, me një kështu me radhë. Por fëmijët nuk e din se qëfar lumëturi e shkaktojnë të prindrit, kur prindi e shef fëmijën mirë. Spari e shef e di që eksistan, prindi e shumë i lumëtër. Kur e shef se është shëndosh, është shumë i lumëtër. Kur e shef të pasë sukses njëtë, për kushtim në mësime, në angazhim, kështu me radhë. Kur e shef se është i sjellshëm. Gjitha këto prindin e bojnë edhe krenar, po e bojnë edhe shumë të lumëtër. E pastaj, ajo lumëtëri i shkon duke u përzi edhe të gjithë e shiojnë së bashku, bëhet shumë e madhe. Për shembull, nëse janë 5 antarë të familjes, ajo nuk shëpëzot me 5, po është ndoshta në fuqinë e 5. Edhe kësisoj, lumëtëria bëhet shumë e madhe në këtë relacion. Kalojmë, kemi shumë pytje, por i lezajmë vetëm edhe disa, thotë cilat janë detyrat dhe përgjegjësitë kryesore të prindërve ndaj fëmijëve.
Më dasht me shkurtu shumë përgjigje, do të me thonë, janë dy përgjësi. Mi osiguru jetën materialisht edhe jo materialisht. Por me thonë, mi osiguru jetën edhe të dunjas edhe të ahiretit. Po jeta e dunjas me gjithate është e garantume, kështu që me u kujdes për mi osiguru mbjetesën ahiret, kjo është përgjësia kryesore. Pse po e them këte? Për arsye se, po thuisin, çdo emision e përmendim, bojar, jetimet mbjetojnë. Ju vdes prindi, njëni ose të dytë, edhe mbjetojnë. Jo rallë bënë edhe shumë të sukseshëm. Pse? Për arsye se jeta, duke i përplasë, ande i bënë më të shkathtë. Edhe kur bënë më të shkathtë, hecim për para. Për dalim prej fëmijëve për gdhelon. Po me gjithatë e këtojnë caktimet të Zotit, po që plotë. Edukata është ajo e cila fëmijës i duhet më stepërmi, edhe borxhin më të madh në këtë aspekt ja ka prindi. Kështu që këtu duhet jetë theksi dhe fokusi kryesor. Edhe një pyetje thot, a lejohet marrja e kredis me interes për qëllim të biznesit? Jo. Për arsye se një gjatë cilën Zoti e ka ndalu, nuk ka lënë bereqetën te. Nëse ti thu jo, unë veç pse se mora një kredis, smujta me përparu dhe me avancu, unë më njerë të apoj një pyetje, a po dënë ti rizkun Zotit me zarmi amara? Nuk ke garanci që kimi u i pasën, edhe nëse i merë 10 milion euro kredi, edhe i fut në biznes në investim e kështë me radhë. Kjo punë është me bereqet, nuk është krejtë veç me numra dhe me shifra. Po që falenderojmë shumë që ishit me ne, dhe përgjigjit edhe në shumë pyetjet të shikuesve. Nuk arrita me kuptu, bujar, pse sonë të patëm vetëm pyetjet kësaj natyre, po... Nga njerë ndodhë, si... Ishte e kanëshme për mu. Kur filloj me i ledzu mesajët, na i dërgojnë mesajë në rjetët sociale. Për mu ishte shumë e kanëshme me knatësi e baj, po mënoj me knatësi mundohem atë që e di të a theme dhe të a përcilit të gjithëve. Jam shumë i vendishëm. Më lehtë të shkruash. Nuk ja qelloj. Nuk ja qellojm gjithmonë, po Zoti na fal. Amin. Faleminderit shumë. Dashurmit, kjo ishte e thëna e pathën e sotme. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim me emisione të tjera.